Qendra kulturore ASA, art, stilim, arkitektur, në tregjetorin e krijimit të saj ka prezantuar një event që ka bashkuar në Tiranë të rinjt nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Malizi. Është çelur me këtë rast një ekspozitë arteve figurative dhe arkitekturës shoqëruar me një sfilat mode, e titulluar Expo Stil Ake ASA. Ekspozita ka synuar të promovoj vlerat e artit shqiptar për mes të rinjve që ndonse i ndajnë distancat geografike i bashkon arti. I pranishëm ishte edhe presidenti Bujar Nishani, i cili shprehu kënaqësinë për kohën që kaloi me të rinjt. Presidenti i vendit shprehu ndër të tjera dhe gatishmërinë për të ndihmuar artistët. Dëshiroj që ta shfrytëzoj këtë rast t'ju ofroj gatishmërinë time si president i Republikës për të bashkëpunuar në të ardhmen në çdo rast dhe në çdo aktivitet, duke ju vënë në dispozicion në maksimumin e mundshëm qoftë ambientet e presidencës së Republikës, qoftë edhe duke asistuar me çështje modeste logjistike sa mund të ndihmoj institucioni i presidentit të Republikës. Një kënaqësi të veçantë kam përjetuar në këtë ekspozitë të larmishme dhe artistët e trevave shqiptare jashtë kufijve të Shqipërisë. Unë këtë radhë kam marrë me një pikturë që kam sjellë hyneshe në front që simboli Prishtinës. Po përveç pikturës, unë me profesion jam edhe skulptore, jam e vetmja në Kosovë që punoj me drua dhe me guri. Ekspozita të jep idenë një sinkronizimi midis traditës kombëtare dhe vlerave me të cilët të rinjt do t'i bashkohen rrugës e integrimit në Europë.